Tiranë Fier Vlorë, diskutohet edhe aksi Tiranë-Elbasan, diskutohet dhe aksi Tiranë-Durrës, ndoshta edhe Gjirokastër Saran. Drejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar pohon për Ora News për studiojmë aplikimin e pagesës në 4 akse kombëtare. Riparimi në Tiranë-Durrës përfundon përpara sezonit turistik. PS premton përfshirje në votimet e emigrantëve shqiptar jashtë vendit. Kreu i grupit Balla premton nga Roma do ta mundsojmë edhe pse Partia Demokratike heziton. Maturantja e vrarë premte në Tiranë denoncoi autorin 1 muaj përpara krimit më përndjek pasi u ndam edhe 31 vjeçari pa diti vajzën në polici kërkoi kthimin e parave borxh. Personalitetet të larta nga Kosova dhe Shqipëria përcjellen me nderim me legjendën e futbollit kosovar Fadil Vokri, i cili u nda nga jeta pas një ataku në zemër. Në Rusi fillojnë emocionet e botrorit kombëtare vendase dhe Portugalia nisin stërvitjet e ekipi Ronaldo, që është edhe kampioni i Evropës në fuqi, merr vëmendjen e medias botrore. Shikues nderuar, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Do të vijojmë menjëherë me disa prej zhvillimeve kryesore. Një ngarkesë prej 2.5 ton drogë është sekuestruar nga policia italiane në brigjet e Salentos në Brindisi gjatë natës kaluar. Mediat lokale raportuan për kapjen e një mjeti lundrues që dyshohet jetë nisur nga zona e Vlorës, ndërsa hetimet po drejtohen nga antimafia e Lecces. Operacioni u krye nga njësitë e Guardia di Financias të Brindisit në bashkëpunim edhe me Departamentin e Operacioneve Detare në Bari. Sipas burimeve policore, operacioni është kryer në koordinim mes autoriteteve shqiptare dhe italiane, ndërsa të hënën do të bëhen publike detajet e hetimeve. Personat që ndodheshin në mjetin lundrues ku gjet droga kanë arritur të largohen, ndërsa policia po punon për identifikimin dhe kapjen e tyre. Ndërkaq ka patur një reagim edhe nga policia shqiptare, e cila shprehet se në datë 9 qershor 2018 rreth orës 16:25 minuta, një avion i Guardia di Financias së Puljes gjatë kontrollit në hapësirën detare pikasi një mjet lundrues që lëvizte me shpejtësi në ujrat italiane në largësi rreth 40 milje nga bregu. Menjëherë, në ndjekje janë vënë 2 mjete lundruese të Guardia di Financias, duke e interceptuar mjetin lundrues të llojit gomone, i cili ishte ngarkuar dhe lëvizte me shpejtësi të konsiderueshme. Ndërkaq partnerët italianë kanë njoftuar policinë kufitare në Shqipëri. Disa mjetet policisë kufitare dhe të Guardia di Financias në Durrës dhe në Vlorë janë vënë në gatishmëri në pritje të hyrjes së gomones në hyrje të ujrave territoriale shqiptare. Por gomoni e ngarkuar në ndjekje nga Guardia di Financia ka shtuar shpejtësinë duke hedhur vazhdimisht në det ngarkesën. Më pas ajo është drejtuar territorit Malit të Zi duke u futur në këto ujra. Policia malazeze e ka interceptuar gomonen, por pas një ndjekje për rreth 1 orë ka humbur gjurmët e saj. Ndërkaq, Guardia di Financia ka rekuperuar mallin e hedhur në det në ujrat ndërkombëtare në afërsi të ujrave territoriale të Malit të Zi, ku rezultoi 2 ton e 475 kilogram marijuan. Ndërkaq që kthehemi në vend, gjimnazistja e vrarë 3 ditë më parë në kryeqytet ishte përballur në polici të paktën 2 herë gjatë muajit fundit me Xhafer Matajn. Më 7 maj ajo denoncoi 31 vjeçarin duke u shpjeguar policëve se pas ndarjes Mata kishte filluar ta përndiqte kudo. I riu që vrau maturanten mëngjesin e së premtes teksa shkonte në provim kishte pohuar përndjekjen ndaj 19 vjeçares dhe më datë 21 maj e kishte denoncuar atë në polici duke kërkuar që vajza t'i kthente një shumë monetare që ai pretendonte se ai kishte dhënë borxh viktimës. Vrasja 19 vjeçares Gjulieta Çuni të premten e 8 qershorit në rrugën Don Bosco në Tiranë duket se ka qenë një krim i paralajmëruar të paktën 1 muaj më parë. Autori që vrau të ren dhe më pas qelloi veten ishte denoncuar nga viktima për përndjekje në mënyrë të përsëritur. Çështja ishte dërguar në prokurorinë e Tiranës për vlerësim, por ende nuk i dihet se cili ka qenë fati i denoncimit të bërë nga Gjulieta Çuni, e cila tregonte në kallëzimin e bërë në polici se përndjekja kishte nisur pasi i kishte dhënë fund lidhjes me Xhafer Matën. Në komunikatën e policisë të datës 7 maj 2018, thuhet se komisariati numër 3 ka referuar në prokurorinë e Tiranës denoncimin që 19 vjeçaria kishte bërë ndaj shtetasit Xhafer Mata, i cili i mori jetën 1 muaj më vonë.
Sipas komunikatës, pas marrjes së denoncimit u referuan materialet në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë, mbështetjasin Xhafer Mata, 31 vjeç, banues në Tiranë, pasi në mënyrë të përsëritur në kohë e vende të ndryshme ka përndjekur ish të dashurin Xhulieta Çuni, 19 vjeçe. Burime zyrtare thonë se autori i krimit të dy fish që ndodhi mëngjesin e 8 qershorit në rrugën Don Bosco ishte i shoqëruar në komisariatin nr. 3 në Tiranë në datën 8 maj, një ditë pas denoncimit të bërë nga gjimnazistja Xhulieta Çuni, por pas marrjes në pyetje, ai më pas është lënë i lirë, ndërsa prokuroria nuk ishte kërkuar caktimin ndonjë mase sigurie ndaj tij në lidhje me padinë e 19 vjeçares për përndjekje. Mësuesi gjatë marrjes në pyetje në komisariatin e policisë, Xhafer Mata kishte mohuar të kishte përndjekur gjimnazistën e shkollës Qemal Stafa, ndërsa kishte pranuar se mes tyre kishte një lidhje disa vjeçare. Vetëm 2 javë më vonë, në datën 21 maj 2018, Xhafer Mata e kishte kallëzuar penalisht në polici 19 vjeçaren, duke kërkuar që ajo t'i kthente një sasi monetare në monedhën britanike, pound, të cilën ai pretendonte se ja kishte dhënë të res. Kur puna me Komisionin e Reformës Zgjedhore duket se ka mbetur në vend, Partia Socialiste ka bërë një premtim surprizë nga Roma në lidhje me garantimin e votës për emigrantët shqiptar. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste gjatë një takimi me emigrantë në kryeqytetin italian ka deklaruar se PS është e vendosur të garantojë të drejtën e votës edhe për shqiptarët që jetojnë jashtë vendit, edhe pse sipas tij opozita është kundër diçkaje të tillë. Garantimi i votës e emigrantëve shqiptarë është artikuluar për herë të parë në vitin 2005, por praktikisht ata nuk e kanë ushtruar kurrë vullnetin e tyre në rast të zgjedhjesh. Pas miratimit të ligjit për diasporën, vëmendja tashmë shkon për t'i mundsuar emigrantëve votën. Gjatë një takimi me emigrantë në Romë të Italisë, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulan Balla tha se ngritja e infrastrukturës, krijimi i mundësisë për të votuar është sfidë, por jo e pakapërcyeshme. Natyrisht garantimi së drejtës së votës për ju shqiptarët që jetoni jashtë Shqipërisë paraqet një sër vështirësish dhe sfidash, por që nuk janë kurrësi të pakapërcyeshme dhe që zbehen përballë argumentave në favor të garantimit të votës tuaj. Të dhënat tregojnë se 1.4 milion shqiptarë jetojnë kryesisht në Itali dhe Greqi, qytetarë të regjistruar në vendet fqinj, shumica e tyre me të drejtë vote. Në këtë takim Balla ka vlerësuar rolin dhe kontributin e emigrantëve shqiptar, duke thënë se pas 25 viteve ka një ministër në qeveri të dedikuar për çështjet e diasporës. Kontributet e emigrantëve janë të pazëvendësueshme për sa i përket zhvillimit ekonomik të Shqipërisë dhe fakti se sot përafërsisht 1 në 3-4 shqiptar jeton jashtë na detyron të jemi fuqimisht të angazhuar për t'i kushtuar vëmendjen e dur komuniteteve shqiptare kudo ku janë për të patur ndikim në jetën politike të Shqipërisë sonë. Edhe pse kemi një komision të posaçëm për reformën zgjedhore dhe thirrje të herpasershme të organizatave që monitorojnë zgjedhjet, ky komision është mbetur vetëm një herë, edhe pse na ndajnë fiks një vit nga mbajtja e zgjedhjeve të parashikuara vendore. Në Prizren, krerët e shteteve shqiptare u mblodhën për të kujtuar 140 vjetorin e lidhjes së Prizrenit. Në fjalën e tij, presidenti Ilir Meta u shpreh se kjo lidhje përfaqëson aspiratat e shqiptarëve për prosperitet. Në ceremoni mbajtën fjalën e tyre edhe kryeministri si dhe kryetari i Kuvendit të Kosovës, të cilët u shprehen se është në dorën e shqiptarëve për të sjellë zhvillimin e kombit të tyre. Ceremonia është shoqëruar edhe me një incident ku vetë kryeministri kosovar Ramush Haradinaj është detyruar të largojë nga foltorja një grua që u prezantua si mbese Mehmet Pash Dërallës dhe nisi të ankojë për trajtimin që u bëi në komunizëm. Që në gjenezën e saj. Në ceremoninë e 140 vjetorit të përkujtimit, presidenti Ilir Meta tha se lidhja e Prizrenit qëndron në themel të aspiratave të shqiptarëve. Meta theksoi se mesazhi i lidhjes së Prizrenit duhet të kujtohet edhe në këtë kohë. Në historinë e popullit shqiptar, sa më shumë kohë do të kalon dhe aq më shumë do të lartësohej lidhja shqiptare e Prizrenit dhe do të kuptohej mesazhi i saj frymëzues për gjithmonë. Lidhja shqiptare e Prizrenit qëndron edhe sot e gjithë ditën në përpjekjet e mëdha të mbar shqiptarëve për të zgjeruar hapësirat e tyre të lirisë, demokracisë dhe integrimit evropian dhe euroatlantik. Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, u shpreh se lidhja e Prizrenit mëson se shqiptarët duhet punojnë për ditë të vështirë dhe për këtë duhet punojnë edhe udhëheqësit e sotëm. Popujt duhet punojnë gjithnjë për kohëna të vështira. Shqiptarët duhet punojnë gjithë për ditë të vështira. Se ato një herë apo një herë tjetër vinë. Edhe sot, edhe për mot duhet punojmë për një ditë këtillë. Edhe në atë ditë duhet gjithë të jemi aty,
t'japim provimin tonë. Ndërsa kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, teksa përmendi arritjet e kombit shqiptar, tha se ardhmja është në dorën tonë. Shqiptarët si kom po përparojnë. Shqipëria është anëtare e NATO-s, ka bërë përparime të mëdha në drejtim të integrimit evropian, ndërsa Kosova brenda dekadës së parë të pavarësisë ka shënuar hapa historik në konsolidimin e shtetit dhe po punon suksesshëm në agjendën e saj euroatlantike. E ardhmja jonë është në duar tona. Ne jemi krenar që jemi pasardhës të burrave të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Jemi krenar që ecim shtigjeve të hapura prej tyre. Krenar që vazhduam deri në fitore ëndrrën e tyre. Gjatë ceremonisë u regjistrua dhe një incident në të cilin kryeministri Ramush Haradinaj largoi me forcë një zonë që donte të merrte fjalën jashtë programit që ishte parashikuar. Shqyqoni, vazhdojnë ceremonia në bazë programit. Ju lutem. Unë largohem, i e ministri Asini, të shtup për ty. Jo për kjo është me prish. Po jo me po e prishi, sepse ndoshta e meriton, sepse mund të vi kryeministri këtu. Kryeministri Edi Rama ndërkaq që ka kushtuar një status në rrjetin social Facebook 140 vjetorit të lidhjes së Prizrenit. Rama shkruan se mesazhi i kësaj lidhje ku mboni thjesht, por domethënës dje sot e përgjithmonë edhe asnjëherë virtyti dhe aq më pak fati kanë braktisur një Shqipëri të përbashkuar. Kjo ditë vijon mëtej, kryeministri na kujton gjithashtu se po i afrohemi fundit të gjysmës së parë të vitit Skënderbeut. Arritjet pazhurmë dhe eventet unike të cilit po zhvillohen anë mban kombit shqiptar në trojet e tij stërgjyshërore dhe në diasporë. Eci mëtej, për ndërtimin e teatrit të ri, qeveria do të ngrejë një grup negociatorësh që do të negociojë kontratën e ndërtimit sipas projektit paraqitur nga kompania Fusha SHPK. Grupi negociator do të kryesohet nga kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, edhe do të ketë në përbërje përfaqësues të disa ministrive. Pas përfundimit kontratës, projektligji do të marrë pëlqimin në Këshillin Bashkiak dhe më pas do të firmoset edhe kontrata. Qeveria shqiptare ka paraqitur një projekt ligj në kuvend për të negociuar kushtet e kontratës mes kompanisë Fusha SHPK dhe shtetit për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Në projekt ligjin e paraqitur thuhet se projekti i cili do të diskutohet është projekti i propozuar nga kompania private, ndërsa grupin e negocimit do ta kryesojë kryetari i Bashkisë Erion Veliaj. Përfaqësues në këtë grup do të ketë edhe Ministria e Drejtësisë, Ministria e Financës, ajo e Infrastrukturës dhe Ministria e Kulturës. Përfaqësues në grupin negociator do të ketë dhe Avokatura e Shtetit së bashku me teatrin kombëtar. Ky grup negocimi ka për detyrë të hartojë kontratën mbi projektin e paraqitur nga kompania private brenda 30 ditësh nga hyrja në fuqi e këtij ligji, si dhe duhet të përgatisë analizën teknike që shoqëron të gjithë projektin. Kjo kontratë do duhet të kalojë nga Këshilli Bashkiak i Tiranës vetëm për dhënien e pëlqimit me shumicë të thjeshtë votash dhe më pas do të miratohet në mbledhjen e Këshillit të Ministrave. Pas miratimit, kryetari i Bashkisë do të ketë të drejtën të firmosë kontratën brenda 10 ditësh, pasi vendimi i Këshillit të Ministrave hyn në fuqi. Kjo procedurë është quajtur si korruptive nga deputetja e Partisë Demokratike Albana Vokshi, e cila akuzoi kryeministrin se po vepron jashtë ligjit dhe kushtetutës, pasi këto procedura sipas saj parashikohen në ligj për koncesionet dhe partneritet publik-privat, si dhe ligjin për veçeverisjen vendore. Rama pra ka hartuar këtë ligj të posaçëm vetëm për të shmangur përgjegjësinë penale të personave të përfshirë në këtë aferë korruptive, si dhe për të ligjëruar shkeljet flagrante të ligjit që janë kryer, po kryen apo do kryen në realizimin e këtij projekti. Ky projekt ligj sipas Vokshit paracakton fituesin dhe shmang garën. Duke qenë se ka paracaktuar fituesin, Edi Rama nuk mund të kërkojë as konsensusin, as realizojë një procedurë konkurruese ligjore e për këtë arsye propozon të shkel kushtetutën, shkel ligjet me këtë projekt ligj të posaçëm, duke shndërruar kuvendin në noter të një marrëveshje korruptive klienteliste të tij me këtë subjekt privat. Vokshi ka quajtur këtë projekt ligj si antikushtetues, por vendi aktualisht është pa një gjykatë kushtetuese ku mund të kërkohet rrëzimi i ligjit, përfundoi ajo.
Ngjarje e rëndë është shënuar në malit të Afrikës. Një makinë e misionit OKB-s është sulmuar në orën 4 të mëngjesit sotëm nga persona të armatosur në Minsuma. Si pasojë 6 persona janë vrarë, ndërsa ka edhe të plagosur. Ndër të vrarët është një shqiptar, sikundër edhe një koleg i tij nga Kosova dhe një nga Maqedonia. Mendohet se sulmi ka ndodhur nga persona me rrezikshmëri të lartë shoqërore dhe ekstremiste. Të gjithë personat e lënduar kanë qenë pjesë e personelit OKB-s. Sulmi ka dyshime të ketë ngjyrim politik dhe ka të bëjë me zhvillimet që ndodhin në atë vend. Në këtë zonë sulmet janë thuajse të përditshme dhe goditen së tepëri makinat që janë në lëvizje. Shumica e sulmeve janë vepra të grupit armatosur që drejtohet nga ana e Aghali, një udhëheqës lokal që drejton grupimin e cilësuar terrorist. Kjo është edhe arsye se përse në atë zonë ka patrullim të OKB-s. Ende nuk dihet identiteti i viktimave, ndërsa pritet një reagim nga Ministria e Jashtme edhe për identitetin e shtetasit shqiptar. Do të vjojmë ndërkaq me zhvillimet të tjera nga vendi. Në qytetin e Fierit është çelur këtë diel panajiri i punës, në cilin 60 kompani pjesëmarrëse ofrojnë rreth 1200 vende të lira pune në disa fushë të ndryshme. Panajiri është vizituar edhe nga kryeministri Edi Rama. Kryeministri Edi Rama ka vizituar panajirin e punës në Fier. Kreu i qeverisë ka parë nga afër vendet e punës që ofrohen, si dhe ka diskutuar mbi mundësitë dhe problemet që kanë kompanitë pjesëmarrëse në këtë panajir. 60 kompani të ndryshme ofrojnë rreth 1200 vende pune, ndërsa e veçanta e këtij panajiri, ashtu si dhe panajiret e tjera të hapura në mbar vendin, është se një punë kërkues mund të punësohet menjëherë nëse përmbush kërkesat e punëdhënësit. Në këtë panajir janë 60 subjekte dhe 1194 vende të lira të shpallura nga këto subjekte. Ndërkohë kemi dhe 230 vende të lira që nuk janë pjesëmarrës këtu, nga të cilat 35 i kemi në Fier dhe 195 në Lushnjë. U shpreh një nga punonjësit e shërbimit kombëtar të punësimit në Fier. Në këtë panajir ofrojnë vende pune në fushën e telekomunikacionit, fasonerisë, bujqësisë, blegtorisë e tjerë, ku kompani të ndryshme janë në kërkim të inxhinierëve të lartë. Por pavarësisht vendeve të lira, shumë kompani në bashkëpunim me zyrat e punës e kanë të vështirë të rekrutojnë punonjës për shkak të mungesës së kualifikimeve. Drafti për statusin e minatorit është duke u shqyrtuar dhe së shpejti do t'i nënshtrohet konsultimeve publike. Deklarata është bërë nga Ministra e Mbrojtjes Olta Xhaçka në takimet që kjo e fundit zhvilloi me banorë të qarkut të Dibrës. Statusi i minatorit do të ketë një zgjidhje përfundimtare. Garancinë e dha Ministra e Mbrojtjes Olta Xhaçka nga turi i llogaridhënës në Bashkinë e Klosit. Sipas Xhaçkës, drafti është duke u shqyrtuar dhe së shpejti do të nënshtrohet konsultimeve publike. Kemi qenë gjithmonë ne që kemi adresuar problematikën e minatorëve si kategori. Por çështja e statusit minatorëve është një problem kakofonie, që një status apo një propozim vinte nga sindikata, një vinte nga konfederata, një vinte nga një deputet i zonës, një vinte nga një tjetër deputet i zonës, një nga Ministria e Mirëqenies dhe një nga Ministria e Energjisë. Sot di që çështja ka hyrë në rrugë të mbarë. Po diskutohet, po shqyrtohet, edhe kam përshtypjen që shumë shpejt do të kemi një draft që sërish do të hyjë një konsultimi publik për të marrë edhe dakordsinë tuaj. Sqarime më të detajuara në lidhje me draftin dha dhe zëvendësministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Artan Shkreli, edhe ky i pranishëm në takim. Në këtë moment që flas unë, drafti përfundimtar ka ardhur në ministrin ton dhe në Ministrinë e Financave. Presim një okay nga Ministria e Financave, një akordim ligjor me Ministrinë e Drejtësisë. Ata nuk kanë bëjnë me pjesën financiare. Kryeministri kërkon me ngulën këtë, se në gjithë llogaridhëniet, sidomos në turet e veriut, nuk duam të përsëritet me minatorët historia e naftëtarëve. Në takimet e zhvilluara në njësitë administrative Gure Suç të qarkut Dibër, banorët kanë shprehur shqetësim për aksin Milot Burrel Klos Peshkopi, për të cilin zëvendësministri Shkreli u shpreh se do të ketë një rehabilitim të kësaj rruge derisa të bashkohet me rrugën e Arbrit. Autoriteti rrugor shqiptar po shqyrton mundësinë e aplikimit kalimit me pagesë në disa akte kombëtare që kalojnë Tiranë, Durrës, Elbasan, Fier, Vlorë, Gjirokastër dhe në Sarandë. Kreu i këtij institucioni, Afrim Qendro, tha në studion e lajmeve të Ora News se ende nuk ka një vendimarrje në lidhje me këtë çështje, ndërsa pritet përfundimi i studimeve të nisura. Autoriteti rrugor shqiptar është duke studiuar mundësinë e aplikimit të pagesës në disa akse kombëtare në vend,
sipas modelit të rrugës Durrës-Kukës. Kreu i këtij institucioni afrimqendro i ftuar në studion e lajmeve të Euronews tha se ende nuk ka një vendimarrje pasi aplikimi i taksës sipas modeleve botërore është ende në fazën e studimit dhe po ashtu varet nga ecuria e këtij procesi në rrugën Durrës-Kukës. Po diskutohen edhe aksi Tiranë-Fier-Vlorë, diskutohet edhe aksi Tiranë-Elbasan, po aksi Tiranë-Durrës? Diskutohet dhe aksi Tiranë-Durrës, ndoshta edhe gjirokastër Sarandë përmjet rrugës Rekarit-Jervin. Po këto janë pjesë e studimeve, pjesë e analizave, në të cilat nuk merr pjesë vetëm autoriteti rrugor, dhe këto janë vendime të rëndësishme që merr qeveria shqiptare. Qendro tha se ndërhyrja emergjente në rrugën Tiranë-Durrës, e cila nis më 11 qershor, do të përfundoj përpara një korriku dhe nuk do të cënoj sezonin turistik. Do të marrim segmente, të cilat janë më të dëmtuara dhe do bëjmë këtë ndërhyrje. Do të hiqet asfalti aktual? Po do të hiqet asfalti aktual dhe do të shtrohet, po jo në gjithë gjatësinë e saj. Ne këtë punë do ta mbarojmë deri në datën një korrik, brenda muajit qershor, që me fillimin normal të sezonit turistik, në pikun e sezonit, gjatë muajit korrigusht, kjo rrugë të jetë e kalueshme. Autoriteti rrugor shqiptar bashkë me kontraktorin është në fazën e studimit edhe për ndërhyrjen që do të bëhet në aksin Lejë-Shëngjin, ku shëmbja një masiv i gurësh goditi një autobus dhe plagosi 2 gra javën e kaluar. Për shkak të shirave dhe të situatës që ne kemi kaluar, ne bëjmë një monitorim të gjithë skarpateve në cilat shtrihen këto rrugë, nuk kishim asnjë indikator dhe asnjë të dhënë që mund të kishim rrëshqitje të tillë. Ndodhin këto gjëra, ne jemi në bashkëbisedim me bankën për të ndërhyrë në këtë segment rrugor që fillon nga qyteti Lezhës deri afër qytetit Shëngjinit, është një zonë që paraqet një rrezikshmëri të tillë. Jemi në tratativa për të bërë qoftë pastrime, qoftë dhe veshje merrjet të gjithë kësaj sipërfaqe. Kreu autoritetit rrugor shqiptar njoftoi se institucioni që drejton po përgatit projektet dhe do të hap punimet në 3 lote pronazën e madhe të Tiranës. Përfaqësues të lartë të institucioneve nga Kosova dhe Shqipëria, qytetarë dhe shumë sportistë kanë bërë omazhe pranë arkivolit të Fadil Vokrit, i konsideruar si një prej lojtarëve më të mirë në historinë e futbollit kosovar, por edhe mbajtës i detyrës kryetarit Federatës së Futbollit. Humbje e madhe për futbollin shqiptar ishte ndarja e parakoshme nga jeta e ikonës Fadil Vokri. Kreu i Federatës së Futbollit të Kosovës ndërroi jetë dje pas një ataku kardiak. Këtë të diel në hollin e Kuventit të Republikës së Kosovës u kryen omazhe në nder të Fadil Vokrit. Në këtë ceremoni nuk munguan personalitetet të larta edhe nga Shqipëria si presidenti i Republikës, Ilir Meta dhe një delegacion nga Federata Shqiptare e Futbollit, me në krye presidentin Armando Duka. Gjatë fjalës së tij, kreu i shtetit Ilir Meta tha se talenti dhe veprat që la pas Fadil Vokri do të shërbejnë si frymëzim për gjeneratat e reja dhe për të lartësuar vlerat kombëtare jo vetëm në fushën e sportit. Prezent ishin edhe një pjesë e tifozëve të përfaqësuese së Kosovës, Dardanët, vlerësim për Vokrin nga shfaqur edhe klubi serb i Partizanit të Beogradit, ku 57 vjeçari luajti për 3 sezone me radhë. Në ceremoninë mortore të ish kreut të Federatës së Kosovës do të jetë i pranishëm edhe presidenti i klubit serb Milorad Vučelić. Jona përfshiu edhe mediat në Serbi, ku nuk nguruan të vlerësonin figurën e madhe të një prej lojtarëve shqiptar më të mëdhenj të këtij sporti.